U hap sot Panairi ditët e buqësisë 2024 në Lushnjë. Panairi u organizua nga Iceberg Exhibitions me mbështetjen e Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Bashkisë Lushnjë dhe shumë institucioneve, organizatave e kompanive të tjera. Rreth 80 kompani nga Shqipëria, Kosova, vendet e rajonit dhe të Evropës për 3 ditë do të mirpresin vizitor nga Tirana dhe vendet të tjera të Shqipërisë dhe rajonit, por kryesisht fermer, të cilët janë të interesuar për produktet bujqësore dhe blektorale, inpute, fertilizant, fidan, makineri bujqësore e tjerë që do të ekspozohen në Panair. Në ceremoninë zyrtare të hapjes Panairit në datën 24 prill, morën pjesë zonja Anila Denaj, ministre e bujqësisë dhe zhvillimit rural, kryetaria e bashkisë Lushnjë Eriselda Sefa, ministri i bujqësisë së Kosovës Mali Tëzi e të tjerë. Ditët e bujqësisë që mbahen në prill të çdo viti është eventi më i madh dhe me më shumë ndikim në sektorin e bujqësisë dhe blektorisë në Shqipëri, që vjen si bashkëpunim mes bashkisë Lushnjë dhe ministrisë së bujqësisë dhe zhvillimit rural. Këtë vit në Panair marrin pjesë 90 kompani dhe institucione si ekspozues nga Kosova, Malizi, Greqia, Italia, Spanja e të tjerë, duke ofruar mundësi të pafundme për bizneset dhe profesionistët për këtë sektor, duke mbuluar jo vetëm një treg kombëtar dhe ndërkombëtar, ndaj dhe një herë tjetër mirënjohje për të gjithë ju biznese e kompani që jeni bërë pjesë e këtij eventi. Shqipëria dhe shumë vendet rajonit përfaqësohen këtu me 90 stenda dhe më shumë se sa numri, unë besoj që mesazhi që jemi të gjithë bashkë si rajon është mesazhi më i rëndësishëm që ne japim. Mesazhi një bashkëpunimi rajonal, por njëkohësisht për të kuptuar që mes nesh marrëdhëniet e vendeve dhe komunikimi bizneseve është i rëndësishëm për ne si politikëbërës për të operacionalizuar jetën e tyre pa bariera, pa vështirësi dhe pa burokraci. Eksportet në Shqipëri kanë njohur një rritje nga viti në vit. Unë jam shumë e lumtur që edhe për këtë tremujor të parë të vitit 2024, në krahasim me 2023, ne kemi një rritje me gati 11.6% dhe besoj që ky trend do të vijojë. Por ashtu sikurse edhe u tha pak më parë, ne nuk mund të mendojmë ofertën ushqimore vetëm të nxitur nga eksportet. Sot, oferta ushqimore për konsumin e brendshëm e dekalon presionin për eksporte me gati 1.5 herë, pasi jo vetëm numri i turistëve, i cili ka ardhur eksponencialisht në rritje, dhe këtë vit parashikohet që të jetë 14 milion turistë për Shqipërinë, por dhe vetë konsumi i brendshëm shqiptar vë një presion për të prodhuar, sikurse e tha ambasadorja, me cilësi për të gjithë, si për eksportin, ashtu dhe për tregun e brendshëm. Në Panair, vizitorët, bizneset, fermerët përveç vizitave tek stendat dhe zonën e ekspozimit, do të marrin pjesë në konferenca e forume, seksione informative me panelist vendas dhe të huaj, ku do të trajtohen të rejat e fundit mbi sektorin e bujqësisë, financimin, partneritetin, sinergji dhe bashkëpunim me njëri tjetrin.